Të ndërruar të rishikues, përshëndetje, ju uroj mirëseardhje në minutat e emisioni i dyra. Ne takohemi si çdo të martë në orën 21 të mbrëmjes për të sjellë tek ju personazhe dhe figura të shquara të qytetit të Durrësit, kontribues në sfera të caktuara, gjithashtu edhe vlera të këtij qyteti, vlera intelektuale. Ashtu do të bëjmë edhe mbrëmjen e sotme, pasi do të bashkëbisedojmë me një mjek të vjetër, jo në mosh, por në profesion. Ai është 47 vjet mjek stomatolog këtu në qytetin e Durrësit, ka një copë zgjete për të na rrëfyer po ashtu edhe profesionale. Përshëndetje zoti Vangjel Zoi Aleksi, është mjek stomatolog, ne si të kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Respekt për televizorin tuaj. Shumë faleminderit. Pra, të nderuar rishikues, me zotin Vangjel Zoi Aleksi, i cili është mjek stomatolog i qytetit të Durrësit, do të ndajmë disa momente bashkëbisedimi për emisionin Dyra ekskluzivisht. Për të gjithë rishikuesit që na ndjekin, sigurisht edhe për kuriozitetin tim, kush është zoti Vangjel Zoi Aleksi? Unë kam lindur në qytetin e Durrësit 5 mars 1942. Jam qytetar i lindur i Durrësit. Dhe kam mund të them dhe edukimi im apo sjellja ime në jetë, raportet me njerëzit bazohet pikërisht në kulturën e të qytetit të lashtë, qytetit historik, qytetit të Durrësit, që ka një traditë veçantë krahasim me gjithë qytetet tjera. Kam vi nga një familje, baba im tregtar ka qenë para së 39-s, ka qenë tregtar me shumicë dhe me pakicë. Ka qenë pronar një taverne, para viteve 39, edhe kjo të shkimi personale, dhe në rrethin ton familjar, jemi, mund të themi, jemi të gjithë me nivellet të lartë, intelektual, shkole, arsimore, dhe gjithë me shkollë të lartë. Unë kam lindur këtu, thash, edhe kam bërë shkollën fillore ke Dalip Tabaku, vjetër, ke ishte në Andori më tej, dhe 6 shtatori shkollën e mesme. 6 shtatori ka qenë e vetmi shkollë në të kohë. Kemi marruar gjimnazin 1959. Kemi qenë maturant të vetëm të qytetit Durrësit në atë vit, se ma vonë dollën ke gjimnazi tjetër që u nëzorën maturantë të tjera. Dhe Në përgjithësi në atë kohë, me thamë drejtën, shkoshin edhe me në shkollë të lartë, shkoshin dhe edhe biografit nuk shifishin me shumë mollësi. Dijen që edhe fëmi tregtarë, fëmi e shumë kanë shku në universitet në atë kohë, i ke edhe sot e se dite me shkollë të lartë. Se ishë nevojët e Shqipërisë për të marruar gjimnazistë, dhe të marrësh universitetet për të shërbërë ekonomisë e gjithka, e të kuptohet. Në atë e kohë gjimnazë kemi kujtime shumë të mira, umlodhëm me 10 gusht të vitit që kaloi, edhe në bas 54 vjetës umlodhëm me shokë e shokë dhe ka një nostalgji, ka një nostalgji dhe një knasit të veçanë, kur gjithë janë me shkollë të lartë, pjesë më e madhe, edhe kujtoj një historinë ata saj kohë. Po, edhe ne kemi transmituar në fakt. Që lidhen, po e kemi transmituar një kronik të asaj në një emision special, duhe thënë me ato që ka i brez, me muzikën, si do mos që ka qena dhe shumë e avancuar, edhe me kinematë, me artistat, me këte botën, dhe me botën sportive kemi qenë jashtë zakonisht të azhërnuar. Mund të them që unë, bashkë shokë të mi, jemi dhe kampion komtar në të rinjt e qytetit Durrësit. Vitit 58, kampionatin komtar, që është bërë në shkodër atletik. Atletik, po. Unë jam kampion komtar në 110 pengesa, në vitin 1958 në shkodër. Po, kështë kemi dalë kampion me, përreqës me stafet 4-100, ka qenë Luigi Aleksi, që në gjajtim, Arto Zakariani, Agapi Sako dhe unë, në stafetet. Dhe me thënë ka qenë një pasion shumë i madhë. Kemi luajtur pasaj me gjithë sportet tjera, kam respekt shumë të madhë për Ramazan Njallën, që ka qenë trenjeri im i voleybollit, se nga të ti kam luajtur me trenjit e Durrësit, kam përfaqësuar trenjit e Durrësit. Kjo ka qenë bota asaj kohë, sporti, që tashti ka njëftoje brezëri në këtë drejtim.
ka një mos përqafim, le themi, dhe mos angazhim të këtyre disiplinave sportive? Nuk, sidomos gjimnazet në atë kohë merreshin voleybol dhe basketbol, nuk atletik, nuk merreshin. Po. Tash i ka të tjera tendenca. Ndërkohë, kur erdhi diplomimi juaj, le themi, si mjek stomatolog, pasi nuk e di, ka qenë pasion që në fillim mjekësia për ju, apo kishit dëshira të tjera, kur erdhi si forcë zakonit? Po, atëherë ka qenë një praktik e tillë, kur marroshe gjimnazin, kërkoshe tre degë, edhe zgjidhesh një degë nga organet kompetente të pushtetit, lokale, ajo dek të dilte, e kishe kërkuar si kishe kërkuar, unë faktikisht nuk kanë kërkuar për asë mjekësi, jo se jo, asë mjekësi, asë stomatologi. Ajo të që kemi qenë viti parë i stomatologi që sa ishe programuar në atë kohë, edhe kur kemi, unë kam kërku dek tjera, kishe tjera preferenca. Cilat ishin dekët? Unë me që kishe punuar disa muaj në kantier detar, si disinator, kisha pasion dhe vizetimin teknik shumë, kam përnu me Ganis Majlatin, që ishe inxinjer konstruktor i anive dhe kanteri detar, i studiuar, i diplomuar ja shtetit, edhe shkestar, tamam për konstruksionin anive. Edhe unë ishe vetë një disenator që dimosha atë në vizetimin teknike. Njën nga degët që ju s'jo të tishtë kjo? Njën nga degët ishe inxinjer navale në atë kohë. Inxinjer navale, tjetë inxinjer ndërtimi, pase kërkesa tjetë ka qenë histori geografi. Po pëse histori geografi? Kisha pasion të madhë, për histori geografi që e arruj edhe sot, e se dite, dhe sot e arruj atë pasion. Po si erdi më pas që juve u profilizuat pikërisht si stomatolog? Në kjo praktik, punë që nuk e preferojshin stomatologjin atë kohë, unë mund të them një figurë shumë të madhë që e njofin gjithë shqiptarët, që edhe i ka qenës për stomatologi, se një fëshin që me trinjët e volibollit, a i ka qenë krenar tartari, kreshnik tërtari, kreshnik tërtari, ashtë i famë shmi i tërnjeri që është hylli, mund të rëshqe, si lojtar, dhe suksesin në dretimin e ekipit të femrave të Dinamos e tjerë, kamerit e tjerë zakonshme. A i ka qenë për stomatologi i këneve, bashkë me mu, edhe hiku, zdojnë të bëdhe stomatologi hiku, në fisultur, atje ku e djenë të vetën ma kontribus, edhe shëllqeo. Një rrasë, që ishte aje pretendime kërkesa për stomatologi, kështë një shfarë në ato vite. Kure mbaruat si degë studimin? Kam mbaruar në vitin 1966, edhe kam fillu direkt në qytetin e Durrësit, me punë, kam marrë të këtu, dhe në atë kohë, 4 mjek ishin këtu. Nuk ishte, gjithë qyteti kishte, 4 mjek ishin dhe në dimës mjek që më lëshin shërbimin stomatologikë. Drejtor ka qenë Asan Jero, i diplomuar në Francë, njëri shumë i pregatitur nga personale, shumë i pregatitur nga personale, edhe me kulturë, të jashtë zakonë së kulturë, edhe i trajtuar me disa jere këshu, edhe me burgë, dyre në burgjë në të kohë. Fati soli që një vit masë kanë fillu punën, Asan Jero në futin burgë, e fëdhën burë, dhe unë kanë zërësu atë si vend pune, që ishte një punë, një voluminosë, gjyqët e i durë, e jashtë zakonë, shme mund të themi. Po flasim për shërbimin stomatologik gjyqë shtetror, klinikën shtetrore, a? Po tjetër, shtetror flitet gjithmonë, s'ka pas shërbim privat, që nga 24 e këte, s'ka pas. Qenë 4 mjekë, thë aty, apo ja? Po, po, dhe mjekët matë vjetër ishin, do me thanë, Aki Blaca, me piroqerim të dy të diplomuar në Bulgari, Enver Kotori, por sa erdi nga Kuksi dhe i ka gjysme në Universitetet Bërri dhe i në Gjermani, u diplomu këtu, edhe Fikiri Derialisi, këta ishe grupi i mjekve të filestar, edhe unë bashkë me këta, unë bashkohë bashkë këta dhe kemi kryer gjithë shërbimet, me dëvosmëri, me përkushtim, me ato kushte, shumë minimale që kishë shërbimi stomatologi në atë kohë. Si organizoj koha dhe ku ishin në mangësit në kushte që dhe thonë ju? Tashi, nuk e konceptuar në të këtë brezëri se si ka qenë strukturuar vetë shërbimi në shkallë komtare edhe në bazë të institucioneve.
Në shkallë kremtare ishte, domethënë kishte drejtori, çdo qytet kryesor kishte drejtorin e vet dhe mbulonte rrethin. Klinika dentare e Durrësit, stomatologjia e Durrësit mbulonte të gjithë rrethet e Durrësit për anën personale. Anën emërimeve varet nga tjetër kush, apo shtetet lokale etj. Kështu që çdo problem që krijohet në gjithë rrethin, ana personale zgjidhet klinika qendrore e Durrësit. Kjo që puna që bëhesh në gjithë rreth do zgjidhesh punën më të vështirë këtu vishin do zgjidhesh në qytetin e Durrësit. Dhe ishte ndar në reparte. Reparti i profilaksisë, që quhet dhe sot reparti i sanacionit, thuash atëherë, domethënë i fëmijëve, nxënësve të shkollave që ekziston dhe sot, po ai lloj shërbimi, po ka tipare tjera, jo si atëherë. Se atëherë nëse çdo shkollë kishte klinikën e vet, pranë nxënësit dhe bëhej shpjegim, tash nuk ekziston më ajo shtrirje në hapësirë e shërbimit stomatologjik. Tash është përqendruar shërbimi stomatologjik në klinika qendrore, edhe është centralizuar shërbimi. Ky është, se ky është baza e shërbimit, ky është perspektiva e të ardhmes të stomatologjisë, domethënë profilaksia ke fëmijët. Kjo ishte sanacioni, kishte reparin terapisë, do të thonë të mbushjeve, reparin që ishte doktor Piroshev, kishte repartin ortopedisë, protezave, kishte edhe repartin kirurgjisë. Këto janë reparit që funksionojnë. Unë kam punuar në repartin e kirurgjisë, që në fillim, thash, duke zërësu asa një herë në atë vend pune. Dhe gjithë problemet kirurgjikale që janë bërë aty, kemi zgjidhur. Unë, bashkë me kolegun tim Enver Kotorin që ka kohë që ka vdekur. Ndërkohë dilni edhe jashtë qytetit të Durrësit, le të themi edhe në fshatra, komuna të tjera të rrethit. Po, ne mulojmë gjithë qytetin e Durrësit. Gjithë qytetin e Durrësit dhe kontrollet që bësh në gjithë fshatrat, duhet filloj jo fshatrat, po dhe Kavajën dhe Shiakun i kontrollonte po qendra e Durrësit, ana personale. Keni mbritur klinikat të tjera, le të themi kështu, më mbrapa në ndonjë kohë? Mas 3 vjet e gjys, mas 3 vjet e gjys punë në kirurgji, në Durrësit, unë merresh iniciativat atëherë me shku me ndihmu në fshat, edhe bëhesh mbledhje kolektivi ku shkon në fshat dhe gjithë thoshin po në fshat dhe dëshkonte. Unë me që isha beqar atëherë, unë takon dhe shkojsha. Dhe kam shku në Manz, kam ngrit klinikën e parë stomatologjike në Manz, ishte Miniera Manzës dhe Kooperativa Bashkuar e Manzit të formuara dhe doshin kuadra. Edhe unë kam ngrit klinikën dentare për atë parë, bashkë me doktor Oresinjari, ai mjek i përgjithshëm si mjek të zonës. Ne jemi dy mjekët e parë të zonës Manzës, Kooperativa Bashkuar, që përfshinte si territor dhe Minierën e Manzës. Dhe pastaj prej atje, kërët një viti, dola ke Sukthi, ke klinika e Sukthit, si këshu u kryu një bështik se s'kishi ku shkon të atje, edhe kam një dhe atje dhe marova dhe afërsisht Manz, gati 3 vjetë dhe u këtheja përsërin në Durrës. Kualifikime ndërko, keni bërë në atë ko? Po, në atë ko nuk ka pas specializime si është... Si që sot. Tashti, ka tjetër shtatë zhvillimi çdo gjë, ka shkenca ka ecë shumë përpara dhe organizimi ka ecë shumë përpara, mund të themi. Po, atëre kishte kualifikime. Kualifikime, edhe unë kam bërë 1170 kualifikim për kirurgji në Tiranë. Jam i pari që kam bërë kualifikim në Tiranë dhe jam marrë gjithmonë me kirurgjinë e qytetit Durrës, ke klinika e vjetër që ka qenë aty ke Kinema Iliria. Pas të kam bërë një kualifikim përsëri tjetër, për kirurgji, për mjek që kishë 20 vjetë në këte profil, me qëllim që të njifet e drejtë është të quesh kirurg. Kam bërë një 6 orë tjetër në vitin 1979, dhe ishme gjitha drejtë si gjithë kirurgjët e tjerë. Ma vonë, janë brezi ri që ka ardhur, ka kualifikime, specializime, mënyra tjera, kemi të shi aktualisht, kemi të kualifikuar si kirurg, kemi doktor Kaplan, Manqen, Florin Blacën, Quni Aki Blacës, janë të kualifikuar. Të tjerë nuk ka të kualifikuar për kirurgjinë dorës. A mund të kujtoni atë periudhë kur keni punuar sigurisht në klinikën shtetërore, mangësitë që keni patur në kushte, në mjete, në gjithë shka? Nuk mund të krahasosh fare atë periudhë
mjekëtetja është ashtu. E vërteta është që në atë rrethim imperialist revizionist ose edhe në fund fare rrethimi shumë koncentrik, thonë se do të teoria fundit fare, nuk ishte, domethënë, bazë materiale të nevojshme. Mm-hmm. Siguroheshin shumë pak materiale dhe aparaturat ishin nuk ky brezi nuk i koncepton se me çfarë punojshim ne, si punojshim neve. Pa. Duke filluar që baza është domethënë poltronet, që fillon na erdhën edhe nga Kina atëre, mm-hmm. po. Poltronet, aparatura, turbina nuk ekzistoshin fare njëherë, turbinat, edhe apo domethënë shiringa, doreza, apo këto seritet materiale që përdoren normalisht si ke çdo mjek, i ka ashtu, nuk ekzistoshin këto. Edhe ka pas dhe vëshërsi edhe në sterilizimin e tyre të shiringave apo dorezës, se ekzistoshin, duhet të ishe shumë i përgatitur në anë personale, të ishe shumë i kujdesur në sterilizimin e instrumentave apo ambienteve, apo dhe edhe vetë personalisht do të ishte shumë i sterilizuar në duart me solucionet që përdorshim, që mos bëshe komplikacione. Mm-hmm. Dhe un kam një nga kanarit e mia personale, që në profesionin tim kaq vjeçar nuk kam komplikacione të rrezikshme. Se ka raste dhe fatale në profilin ton, edhe me vdekje, edhe me tjera, që e dim shumë një profil jon, po un është kanaria ime personale që s'kam raste komplikacionesh. Se vjetjet i përgjithëm mundet këtë dhe përfëndimi letale, në në dekje, po mund të lesh dhe paraliz, mund të lesh dhe t'i thysh noftën, e ka plot, shqyqyr, kjo vjen pa tjetër me një kujdes, dhe një përkushtim, profesional, edhe me kujdes që bëhet në pacientit. Pa tjetër. Ndërko, zot Ivan Qeli, ju keni qenë gjithashtu para shumë vitesh, edhe kryetari i bashkimit të sindikatave të shëndetësisë së Shqipërisë. Që mund nga thoni në lidhje me këtë rol tuaj? Ta shi, me zhvillimit demokratike në Shqipëri, me thënë drejtën, u formohen sindikatet pambarura, me frymën që të përrasojnë dhe ma të më përnojnë të shëndetësis. Edhe unë kam qenë nismetar i formin sindikatet pambarura shëndetësis i Durrësit. Mm-hmm. Dhe i formova të qytetit Durrësit në atë kohë dhe më tej, në zgjedhjet që u bën në shkallë republike në Tiranë, unë u zgjodha kryetar. Unë kam qenë kryetar i sindikatit pambarë të shëndetësisë gjithë Shqipërisë. Edhe me këtë pozicion kam pasur kontakte të nivelet maksimale politike. Duke fillu, 91 ishin me Zabit Brokën ministër, Tritan Sheun, pastaj mas 92 ishin ministër, dhe Maksim Cikullin, po mas Tritan Sheun, ministër shëndetësisë të Partisë Demokratike. Kam në agjendimin e takimit me presidentin, Sali Berisha, etjere, dhe edhe mendimit që kemi diskutuar në atë kohë, me gjithë se nuk kanë qenë asnjëherë mendimit të njëjta me ata, palën e pushtetit, edhe problemet kanë qenë akoma pas zgjedhjeve dhe sot. Cilat mund të quheshin probleme edhe për atë kohë dhe sot? Tashi, një nga problemet kërë që kanë kërkuar që në të njëshin, ndoshta jam i pari që kam kërkuar këtë problem. Asnjë tjetër s'e ka kërkuar. Sindikata ka kërkuar privatizimin në mjekësi, reformën e mjekësisë. 91-shën diskutoheshin. Dhe kishim edhe programin ton si ta bëshim. Sipas eksperiencës ndërkombëtare se në çdo shtëpi, si ka gjithë bota, perëndimuar është të bëhet në Shqipëri. Kjo është e thjeshtë. Aplikimi i atyre metodave që kanë ata, ashtu të bëhet këtu. Por fakt është që në reformën që u ban në 93-shin në stomatologji edhe në farmacitë e tjera, nuk u zbatuan ato rekomandime që rekomendoheshin. Mm-hmm. Edhe sot për shembull kanë edhe shpërtarur keq mund të themi që një kategori njerëzish që janë në niveli ullët e ekonomik, do të thamë, mund të themi invalidët, veteranët e luftës, apo edhe këta që janë... Ishte persekutuarit politikë, po? Persekutuarit politikë, një kategori njerëzë që janë nën kufirin minimalitetesës, këta duhet të kenë trajtim tjetër, dhe të diferencohet këta, të bëjë shërbimi një papare. Kjo ka qenë skemën tonë atë një dyshit, ka qenë skemën tonë atë dyshit, që nuk u ba. Dhe së se dite, ka shtu, kangel e hapor, pas gjithë. Po problemi është që
shumë njerëz nuk I përgjigjen dot shërbimeve tona me anën financiare. Të cilët ka marramend se janë çmimet në disa zëre pune që kemi neve, marramend se, po nuk I përgjigjen dot njerëzit e thjesht. Jo, do të duhen parë me një sy më të zbukur ekonomik, po, faturës. Po, tashi, mas 90-s tu kanë një teknologjira të reja që s'janë ba asë universitetet për para së bëshin. Do I fillo dhe uarët e porcelanit që tashi janë bërë rutinë e punës, ne kemi ba seminare me të huaj, ka qenë një grupë në Universitet Turke që kanë arë në Athenjishin, dhe neve, Ura të përsilanit dhe mi qëshin kje gjallisa në Tiranë, ajo ka qene e para, fitanishe ura përsilanit, nuk e existon në Shqipëri. Pastaj ushtrin laboratorit në përgjithë Shqipëri fillon të bën edhe në Durrës dhe në qytetet tjera. Po ka qene shumë vështirë të jesës të këte ku është arritur të ashti. Këto janë teknologjina të përsilanit, pëse kemi qene në seminare për implantologjin, që të ashti është suksese të qërë zakonshme. Në implantologi dhe në kur kam qenë me thanë drejtën në seminar, kam qenë vetëme unë e doktor Kaplani kemi qenë në Tiranë atëre, ka qenë I pedagog italian, kishe punon dhe në Amerikë, edhe kemi qenë, ishin gati ta t'i bëshim, por nuk ishe kushte saktura për t'arritur. Me ato vëshirësit, me thanë drejtën, u arritën të u bënd të parat, Edhe ka planin mund të thëmë që arritë shumë të mira në këte profil. Në këte profil edhe tashti janë bërë mënyrë masive gjithane implantologjia, në gjithë Shqipërinë. Bëjnë edhe I përket edhe një brezi tjetër që mund të bëjnë kushdo të teknologjitë të vështira. Zotë Ivanqel, ju si mjek I vjetër, sigurisht profesionistja se kohë edhe ditëve të sotme, normalisht e gjykoni një dalime së mjekve të asaj periude dhe të sotme. Keni një këndvështrim të uaj në lidi me profesionalizmi dhe temi kështu të profesionistëve të rinjë? Mund të themi, unë themë në njënë absolutë, jo vetëm nga eksperienca ime, thashë unë vitën e partë punës kam qene, kam zvëzu drejtorin dhe të mëllosh e gjithë që te ndurësit është se koncepton do të është që një mjek I ri në vitën e partë punës të bëj të ketë një prejshikaj të madhe. Po, ajo shkollë I bënte shumë praktikë studentëve. Kjo nuk e gjiston në këtë shkollat që informacion që kam unë dhe me ata që kam bë praktike unë dhe që shofme dhe komunikojme dhe sëtë me bezneri. Marojnë një masë e madhe stomatologës të në universitetet private, po nuk kanë praktikës nevojshme. Dhe këta duhet trajnuar në mënyrë absolutë të trajnuar që të njënë anë profesionale masi marojnë universitetin. Pra kanë mangësira, le themi këshumë nga anë praktike? Nga anë praktike kanë poshtëligje shumë mëdhaja. Që anë teorike është individuale, po anë praktike ka nevojë. Po nuk bënë praktika da me pacient në gojë, në punë, voluminose, nuk është rrësosh do të nana personale. Kjo është defekti më I madhë. Dhe I njëllë që duhet bërë një farstashi për ta mjekë të rinjë, të kualifikohen, dhe ashtu është jipën përësit uzime, për nuk zbatot praktikisht që ta ta shohen këta mjekë të rinjë pranë klinikave shtetërore, për në bërë praktikë, ose pranë klinikave edhe private, dhe të licensohen për një periodë kohë një vjetë, dy vjetë, si tjetë e arsyshe, dhe të jipet, dhe thënë, një garanci personale nga këta klinika ku kam për praktikën. Kjo është domosdoshme që të rrisësht nivelin personal e këti brezi. Dhe vetë kuptohet, jipet shifra, me ndohet të shifra, gati 500 në stonë të lokë, vitë për vitë që dalin, ku fronti punës nuk është maj që ka qenë, nuk është maj gjykimi për stomatologjinë si për para, është shto shumë numëri dhe I stomatologëve, dhe I farmacistëve, dhe I juristëve, shdo ka inflacion personal gjithane të shti, se shkollë. Dhe pikërish për këtë doja të t'ju pyesja, kërkesa në rritje e studentve të rinë për të vazhduar këtë dhe kryesisht e indikuar edhe nga familja të cilën e shikon si pozicion fitim prurës, pse jo për të ardhën e fëmijëve të tyre? Thashi,
ashtu ka qenë deri dje, po tashi nuk është më ashtu. Sidomos për brez deri nuk ka shkolla, që të hynë në tregun, e stonë të flasim gjuhën e biznesit dhe ne, gjithse humanitar në profil edhe kontribuojmë maksimalisht sipas betimit të Hipokratit, po realiteti është ndryshe. Dhe në këtë konkurrencë, konkurrencë personale nuk ka shkollaj, nuk ka shkollaj. Të rinj të ecin përpara është shumë vështirë. Po. Prandaj duhet përkushtim punë veçanës teorike që duhet të bëjnë, po duhet edhe punë praktike shumë. Në drejt. Ka shumë mjek, unë shof mjek që kanë marrë tituj shkencor. Unë njoh me tituj doktor të shkencave. Enoqerimi, për shembull, okulistës. Ka dhe të tjerë, sa dush, që kanë marrë tituj maksimal shkencor. Mund marrë tituj shkencor, po duhet edhe puna praktike shumë. Ti jesh një profesionist i mirë pasi ke bësh me jetën e qytetarit e njeriut. Të zhvishemi pak nga profesioni mjeku dhe të dalim tashmë në atë aspekt qytetar tuaj. Unë di që ju udhëtoni shpesh, dilni shpesh jashtë kufijve të Shqipërisë. Është pasioni juaj ky apo thjesht një dëshirë? Unë kam një pasion të madh për me shku kështu me pavet e treja. Po. Kjo bëron edhe nga po të kesh një njohuri historiko-gjeografike, ato që ke lexuar nëpër libra, unë kam pas pasion historik të që në rinin time, që kur kemi qenë kalamaj, bëshim koleksion pullës, si thoshte, pullat e shteteve. Pullat, koleksion pullash shteteve. Edhe kjo ngjall edhe dëshirën për të parë shtetet që në një moshë të vogël. Jeni rritur me këtë frymë kulturore. Me këtë mentalitet. Dhe historiografia më ka tërë gjithmonë. Vile e kam mërkuar dhe si deg për shkollë, dikur, edhe këto që kam lezu, kam qef të shikoj originalisht. Edhe unë, në gjdo vend ku shkoj, unë kam lezu para prakisht për historinë, apo gjëra tjera geografi për atë vend, edhe shkoj një informuar dhe të themi. Shkoj një informacion para prak ku shkoj atje. Vile e kur kem shkoj e në prak, 10 për para, në prak, a i Ciceroni ishte një italian, i kështë mërë shkollë në Italijë, qep, po atë, kur i të bështë sa pytje këshu, a i hapë të sytë nga i, edhe sa tha nga i di, por neve, a i që ka lezu libra, di shumë jara. I di në këto. Di shumë jara. Cilat janë shtetet që keni vizituar? Po e kemi vizituar gjithë Europën, duhe fillu nga Italija, po së pas diskutohet, po kemi kalu në për gjithë Gjibraltarin me kroqet, ajo është otimë maj burë mund të them, kalosht Malaga, Gjibraltarin, Kadix, Spanjës, në Lisbon, Spanjës, në Vigo të Spanjës, pas e dalës në Francë, por dhe farën të shkësht Paris, të është në për atë La Manche, të shkësht në jukë të Dovere, Anglisë, në Londër me autobus, apo shkësht në Amsterdam, është vetëm një gujtë kjo. Vedë një gujtë është bërë me këte, me kërqerat. Dhe pasaj tjera, në Amerike tjera. Ku që ka rënë më shumë brejsa nga gjithë këtë vënde? Amerika është e veçantë. Ashtu? Aja të letë gjurë ma. Po, vetëm ka i gjë, Amerika është e re. Në histori, Europa është. Shumë e vjetër në monumente historike. Një orë dhe më shërë qatë të është një orë. Po që është New York, mirë Manhattan, dhe me thënë, po mos të shkosh ke qenë Rockefeller, apo, dhe me thënë, apo ke aty qendra e financëve gjithë botës, janë gjëra që po mos shkosh atje, nuk e pa pjesë të botës. Apo, ka shumë interesantë, Amerika ka gjera pa fundë, unë kam pjenë, nuk e në deliko, kam pa New Yorkën, New Jersey, Atlantic City, Taj Mahali është kazinoja e dytë mësë atyre të Las Vegasit. Në ka është botë shumë e pa fundë, jetërinë. Dhe duke ardhur nga këto shtetet zhvilluara, pikërisht këtu në qytetin e Durrësit, ku jeni lindur, rritur, sigurisht jeni edhe në ditët e sotme,
Jeni pasionant të historisë, le të themi kështu dhe i arkeologjisë së vjetër. Kush është këndvështrimi juaj si qytetar për këtë qytet? Hapat që po bëna i drejt zhvillimit. Me thënë drejtën, Durrësi është mbi 2500 vjeçar. 2700, po. Ashtu, kështu që është qyteti më i vjetër, më i rëndësishëm në ana arkeologjike, historike në gjithë Shqipërinë, në shumë gjëra të tjera. Edhe të vje keq me situatën ku është, si që dojnë edhe specialistët, arkeologët. Unë për fatë kam pasë shpinë më ke Muret e Kalas, aty jam rritur, edhe në gjimnaz, Muret e Kalas. Aty kam studiu, se aty ishë shpia ime, pa. Ke Muret e Kalas. Edhe bashkë, edhe motra ime madhe, aty studiojshim. Motra ime është, ka studiu në Hungarin 56 ka qenë atje, Pa. Edhe ka përfunduar në Çeshovaki studimet farmaciste. Edhe motra tjetër është mesologe. Dhe e kam fjalën që me një histori të tillë që ka Durrësi, me një buzdetit që është dobësi e veçantë gjithë dorsarëve. Pozitë gjeografike shumë e lakmuar. Shumë e lakmuar. Edhe zona e kallmit për shembull që ne unë njohim në Rini, ti kur i thuaj një djalit është po një orë ke qenë erën kallm, jo s'kam qenë. Po ku ke qenë? E ke parë rivjerën? Po e kam pa. Po ti e ke rivjerën e Durrësit këtu me ndër i themin e prapanicën e Durrësit këtu ke ri kallmin, ti ke shku der atje. Qesh në Vlorë. Kemi këtu do një mrekulli, mrekulli natyrore, ashtu se ne jo që që ka ndama, do të atë zonë, se s'ka qenë në zonë ushtarare, pasi jo bloku nuk lëviste. Po, dhe unë mund të them që Durrësi nuk e ndërrojmë as qytet tjetër. Është fjala e famshme e Jack Londonit që kush ka lindur pranë detit, gjithë jetën nuk ndahet prej tij. Ka thënë Jack London. Ju qëndroni besnik edhe kësaj apo jo? Unë qëndroj besnik. Nëse do të jepim gjithë ofertat që kam pasur, jo kështu s'kam bëvis nga Durrësi, as nuk është. Ndërkohë kush janë pikat e forta dhe të dobta të këtij qyteti? E para njëra është historia e pafund e qytetit Durrësit, që po të dëgjosh edhe këto komente të fundit fare që ishin për lulishtin 1 majit, që një pompe që mund të ishte një pompeu i Durrësit u gropos. Është një katastrofë, do të thënë, shumë arkeologjike, shumë e madhe, e pariparueshme, që kemi ndjekur nga televizor, nga gazetat, nga mediat, është nga mediat, ashtu, edhe nga media ju i ka dhënë informacione. Janë, do të thënë, vlera shumë të mëdha, po janë të keq trajtuara. Vlera historike e Durrësit është pakrahasueshme me asnjë qytet tjetër. Tjetër ka Durrësi ka bujarinë qytetare të qytetarëve të Durrësit që nuk e ka asnjë qytet tjetër. Ktu kanë ardhur historikisht njerëz nga treva të tjera të Shqipërisë dhe janë përshtatur me kushtet e qytetit Durrësit, me atë tolerancën, që janë toleranca, mirësjellja, edhe ndihma njëri me tjetrin. Kjo ka qenë traditë e erësh mistrike. Dhe mund të themi një farë asaj traditë është dhe ardhja e madhe, e verjorëve dhe jogorëve në zonë e Knedës e fundfarë që o pritë me tolerantë, po nga qytetë i Durrësit. Po është kodër e kanë sjellë ambientalizimin e këtyre njerëzve, me këtë kushtre shumë vështirë. Edhe ne e kemi, e shohim për çdo ditë, qa vëshërsi ka adaptimi me këto vështë. Urbanizimin që është bërë Durrësit, e shini pozitivisht apo negativisht? Ndërtimet shumë ta shumë katëshe, vënde pa vënde, apo në teoritë botërore, urbanizimin është zhvillim. Shtuar e fuqis njërzore, është zhvillim. Po, për menagjimin e urbanizimit? Si menagjohen, kjo është gjithë problemin, si menagjohet fuqia njërzore. Gjithë europianët shkojshin në Amerikë, shkojnë vatë, apo edhe në Australi, të patë kanë qenë të dënëruar, të burgosur që kanë shku në Australi, edhe në Amerikë. Po ata e zhvilluan, bo, Amerika e që e sot. Në si është menaxhuar ky fluks njerëzish, në vendin tonë, ka gabime pa fund të ndërtim. Ka gabime pa fund. Edhe koha i ka tregu që kemi gabuar shumë në shumë ndërtime, në menaxhimin e kësaj masët madhe njerëzish,
që të aplikohen edhe të se që 92-shin, 93-shin është një problemi, do vinë njerëzit, po këta njerëz duan të banojnë. Duan rrugë, duan rrugë, duan shkollë, duan shërbim shëndetësor, duan punësim, edhe duan asistencë, do të po su zgjidhen këto, i zgjidhet dosjeti jonë. Kuatër kohë që nuk i ka zgjidhur edhe sot se dite. Këto janë debatë që bëhen 93-shin në një mbledhje të shoqatës Durrësit këtu. Janë bë debat dhe dihen se si kanë përfunduar tash punët. Po, po. Për të rikthyer edhe profesionin tuaj, në fakt unë doja të ndalesha në një pyetje të fundit. Ç'mund të jetë më mirë për fushën e stomatologjisë, jo vetëm në qytetin e Durrësit, dhe çfarë mund të bëhet në këtë drejtim? Tashi është një masë e madhe stomatologësh që mbarojnë universitetet në Shqipëri, shtetërore, private edhe jashtë shtetit. Po. Dhe këta janë shumë përgatitur në anë teorike, në anë teori. Problemi është që duhet të bëjnë programe që të kenë edhe punë praktike këta, që të përfitojnë, të kualifikojnë, të jenë të zotë, të aftë, që të dalin në autonom në profilin e tyre. Kjo do një praktikë pune, do dhe një vetë kontrol, që këte kontrolin do të bëjnë struktura shtetërore, apo në licencimet që bëjnë, të ashtë futë sistemi kreditimit. A i shkon me një seminar atje dhe ka marrë kaq pike, kaq ashtu. Normal është jo, po duhet puna praktike në, me direkt me pacientet, me të smurët, që të ngrihet niveli. Dhe mu më ka ngellë diçka kjo që duhet këtë shërbim gratis dhe për kategori njerëzit saktuar. Të pamundur ekonomikisht. Pamundur financiarisht, duhet bëtë diferencimi. Atëre, si vendimi fundi i qeverisë është që këto operacione 1, 2, 3, 4 të rëndësishme subvencionohen nga shteti për privatin. Kjo duhet ty edhe për një kategori njerëzish. Të subvencionohen nga shteti, ashtu si subvencionohen edhe banat, ilaçet në farmaci. Në stomatologji nuk ka të tillë subvencionime. Një formë është dhe kjo. Duke subvencionuar shteti, lehtëson barën e pagesës që bën ai individ që nuk ka mundësi financiare. Janë forma që ka mënyra të ndryshme, po duhen zgjidhur. Duhen zgjidhur, koha duhet të zgjidhet. Patjetër. Zoti Mangjeri, ishte vërtet kënaqësi që ne bashkëbiseduam në studion e emisionit Dyra për teleshikuesit, jo vetëm nga Durrësi, por nga gjithë Shqipëria, pasi ne kemi një shtrirje të gjatë dhe të gjerë temën në të gjithë krainat e Shqipërisë, dhe ishte vërtet kënaqësi që zhvilluam këtë bisedë, që sillëm një pjesë të jetës suaj, një pjesë profesionale, por edhe një këndvështrim tuajin për fushën që lëvroni, po kështu edhe për qytetin tuaj të dashur. Faleminderit shumë për ftesën. Ishte kënaqësi edhe për mua që ndetëm, biseduam dhe për qytetin Durrësit ka shumë për të folur. Për qytetin dhe për njerëzit e qytetit Durrësit. Po. Ka pafum njerëz intelektual me kontribute edhe duhet të vinë gjithë të japin mendimet e tyre. Edhe bile jo vetëm, po edhe zhvillimet ekonomike, politike, dhe jo vetëm mjekësore, po edhe profile të tjera, patjetër. Shumë e drejtë dhe jeni gjithmonë mirëpritur. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ne këtu e kemi përfunduar emisionin Dyra edhe për këtë të martë. Ne bashkëbiseduam me zotin Vangjel Zoj Aleksi, mjek stomatolog prej 47 vitesh në këtë profesion me një eksperiencë shumë të madhe le të themi, me të cilin ndam një bisedë shumë të këndshme si për jetën e tij personale, por edhe profesionale. Faleminderit të gjithëve që na ndoqët ndajmi këtu bashkë në pamje.